Një 28 vjeçar nga Tirana ka rënë në prangat e policisë pasi preu pemët në fshatin Kurteq dhe më pas i vuri zjarrin një pjesë të pyllit. Iriu dyshohet se ka prerë disa pemë në vendin e quajtur Qafa e Kurteqit, në Zallbastar. E më pas, për arsye e ndetë të paqarta, u ka vënë flakën duke rrezikuar që zjarri të përhapej në të gjithë zonën. Policia e Tiranës i bën apel qytetarëve që në asnjë rast të mos shkaktojnë zjarrvënie pasi do të përballen me ligjin.